Po zgjedhjet janë zgjidhje normal, në qoftë se fiton Vetëvendosja mbi 50% ka diçka, që qoftë se nuk fiton, apet ka me pas problem. Normal nuk ndesh mu votu lau. Për me vazhdu e me asi edhe mes, e mos e pas probleme, thash, po kam probleme, tha, RTK-ja për pare, për domonë, shumë një problem. Albin Kurti një njeri i zotë, Albin Kurti një po tregoj. Albin Kurti unë e dua respektoj vetëm që në Mitrovicë na ka e ka shteu Mitrovicën. Qa të o problemi për Albin Kurtin? Na shtë këne s'ka bo diçka gjonat moja, amo në Mitrovicë ka bo shumë gjonat moja. Do mund tash je i lirë, tash mund me shku për pas si bot me shka me shku, e ke ujtë shpinë, ke tash je pak më je më bili edhe sot po deklaruan që është më mirë punë. Po opozita është një problem që këta më do më fali që po e thom, ma shumë pe kritik pe asin Listën Srpska se Lëvizjen Vetëvendosje. E kjo të merr. Këta do të më bashkue, populli të më të bashkohet, s'kem na kurgjo, na do të më konë bashkë. A ki pas tërp, bon bashkë, ku tje për Kosovën, këtë bon bashkë, na shqiptarët na jemi kërkon.